Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka nisur punën për ndërtimin e nën stacionit të ri elektrik në afërsi të qytetit të Qorovodës. Nisja punimeve është inspektuar dhe nga ministri energjetikës Damian Gjiknuri, i cili pohoi se investimi do të jetë një nyje e rëndësishme e rrjetit energjetik. Sektori energjetik po i kthen mbrapa çvendit atë që i takon. Deri më dje ka qenë sektori që konsumonte para nga publiku, sektori me humbje më të mëdha që kërcënonte buxhetin e shtetit. Tashmë sektori energjetik po kthehet kontribus kryesor dhe këtë e kanë dëshmuar së fundi edhe vizitat e misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar Bankës Botërore, cilë po e thekson. Ndërkohë, nga ana tjetër, administratori operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Adrian Çela dha detaje për investimin e ri që po realizohet. Me këtë investim që thash është 257 milion lekë, ne synojmë të ulim në nivelin e 7% humbje teknike. Në periudhën aktuale janë rreth 33% dhe mbas 6 muaj, sepse aq është dhe periudha investimit, pra në janar të vitit 2016 përfundon ky investim, ne synojmë që humbjet të shkojnë në nivelin e 20%, humbje teknike dhe jo teknike. Ky është investimi i parë, pastaj do të shoqërohet me investimet të tjera në rrjetin e shpërndarjes në tensionin e ulët për këtë zonë.